Horoskopi ditor, data 23 shkurt 2024, parashikimi astrologjik i yjeve, shenja e parë zodiakale. Dashi. Për ju të dashur dashtuet se keni disa detyra kohë të fundit, prandaj nuk duhet që të lejoni të bëni gabime apo dhe për të shkuar jashtë kontekstit të gjërave të lejuara. Në një sugjerim duhet që ta bëni për të qartësuar gjërat tuaja në idet tuaja në kokë. Demi, të folurit mund tjetë një ndër aktivitetet që doni të kapërceni, por thjesht nuk do tjetë mundur sepse përshëndetit janë shpresa e fundit që do t'ju mbetet për të mos ndëjtur në heshtje. Ideja juaj e parë këtë ditë do jetë që t'jeni në gjendje të duroni personat e tjerë. Binjakët, buxheti fatmirësisht do t'jeti mirë dhe ndoshta më shumë se më parë, gjithë kjo do t'jetë për shkak të një shpërblimi që do t'merrni në punë. Do keni hapësira shumë mira profesionale dhe do të përjetoni ndjesi të forta në të dashuri edhe në pjesën e botës profesionale. Gafordja, ndoshta ka njerëz që do të bëjnë të njëjtën gjë deri në fund të ditës dhe do të gjeni diçka të mirë në vend që të ktheni vështrimin nga ana tjetër për të mos dëgjuar. Do të keni shumë herë pas here momente të cilat do ju ndikojnë. Luani, shmangni në shtrimin e dokumentave dhe mos bëni premtime në gjysmën e parë të ditës. Planet tuaja lidhur me përmirësimin themelor të jetës familjare apo transaksionet e pasurive të patundshme do të jenë dukshëm të suksesshme dhe të lidhura veçanërisht me ju. Virgjëresha, në fakt do të jetë thelbësore për ju që të keni dhe të jetoni në paqe dhe të mos ndodhë që të kaloni ditë të tilla. Ju duhet të bëni atë për veten tuaj që ata personat që ju shohin nga larg nuk do doni që t'ju abonin, por ju do e vlerësoni veten. Peshorja, për ju të dashura peshore parashikohet se duhet të pranoni që nuk janë të tuat më, prandaj ju do të keni nevojë për të ndryshuar perspektivën e parave tuaja. Kështu do të keni disa piknisje. Akrepi, në këtë ditë çdo gjë do të duket si normale dhe do të merrni çdo shprehje të mundshme me dashuri. Dashuria do të jetë e vërtetë dhe pa filtra. Do t'jeni shumë të lumtur edhe në botën e parave. Shigjetari, mjafto vetëm të mendoni se si mund të argëtojni më shumë, por mos harroni shoqëria gjithmonë ju rrethon. Dita do t'jetë fokusuar tërsisht për relaks dhe do të duhet që t'jeni përqendruar në diçka të bukur dhe emocionuese. Britsjapi, duhet të dini të mos flisni kur fshiheni sepse në fakt do t'lini gjurm dhe ndoshta gjurm të thella. Pjesën tjetër, njerëzit do t'jenë përreth dhe nuk duhet që t'i shqetësoni. Ujori, miqtë tuaj do t'jenë atje më ashpër të dashurit tuaj, kështu që shijojeni momentet e lumturisë dhe duhet të jeni shumë të menduar mirë për planifikimet e pushimeve që ju keni menduar të kaloni me familjen tuaj apo dhe me miqësinë. Nuk duhet nguroni të buzëqeshni më shumë. Peshqit, njerëzit e afërm do ju ndodhen shumë pranë dhe do të flisni me ta për të marrë ndonjë mendim. Dhe duke një mjaft të shqetësuar sot për tensionet, por në fakt nuk keni për të mërzitur as këndë.